se cila molekul e një derivati të hidrokarburit përbën nga një grup i hidrokarburit dhe një zëvendësuesi, një grupi funksional, i cili i përsaton vetit kimike karakteristike. Derivatet hidrokarbure që përmbajnë një lloj të grupit funksional në molekulat e tyre janë të referuara si derivate monofunksionale të hidrokarbureve. Nëse një molekule komponimit organik përmban dy ose më shumë grupe funksionale të ndryshme, atëherë komponimi përshkruhet si multifunksional. Atomet e të gjitha halogjeneve konsiderohen si zëvendësues të të njëjtit lloj. Pra, haloalkanet klasifikohen si komponime monofunksionale, edhe në qoftë se ato përmbajnë më shumë se një lloj të halogjenit.